Teksa dëgjojmë të flitet për rrezikun e rekrutimit të rinjve musliman nga ISIS, harrojmë të vëmre frymën e pastër të besimit, që më së shumti po ndiqet pikërisht nga të rinj. Teksa viziton ambiente ku praktikohet besimi, impresionohesh nga djemtë të rinj që reflektojnë arsimim, kulturë dhe civilizim. Këndvështrimi i tyre për besimin musliman është një mesazh kumbues që sfidon plotësisht bashkëmoshatarët e tyre që kanë zgjedhur të jenë pjesë e terrorizmit. Zakonisht këto kanë ndodhur në disa provinca ku edhe niveli i arsimimit nuk është shumë i lartë, kështu që aty e kanë shfrytzuar ndoshta më shumë mundësinë. Për mendimin tim, ISIS është një kancer islamit. Ai ka dëmtuar sidomos imazhin e islamit, jo fenë islame, përkundrazi. Është bërë botërisht e njohur tani se gjithë njerëzit mendojnë, edhe gjithë shtetet perëndimore apo gjithë shtetet e tjera, që Islami nuk ka të bëjë lidhje fare me ISIS. Islami është shumë i pasur nga këto gjëra. Islami merret nga Kurani, që është burimi i saktë, dhe tradita profetike. Secili prej nesh është i aftë të konceptojë termin Islam. Domethënë, vetë fjala Islam koncepton paqe, dhe ata njerëz nuk kanë asnjë lloj lidhje me fenë tonë të bekuar, cila është feja e paqes, harmonisë dhe unitetit. Ngjarja nuk kanë lidhje me fenë islame dhe shumë e qartë. Ne që jemi afër hoxhallarëve, ne që jemi të afër mësimeve të tyre, këshillave të tyre, nuk jemi të rrezikuar, nuk i peshojmë fare të tilla gjëra.